Në kohën kur gjykata kushtetuese ende nuk e ka shpallur verdiktin e saj për çështjen e teatrit kombëtar, ku kërkues është presidenti Ilir Meta, është kryebashkiaku Erjon Veliaj që njofton miratimin e lejes së ndërtimit të teatrit të ri. Qytetari i parë i Tiranës e bëri lajmin publik në rrjetin social Facebook, ndërsa garantoi se në territorin e teatrit nuk do të ndërtohen kulla. Zero kulla në territorin e teatrit të ri kombëtar. Këshilli Kombëtar i Territorit të Qeverisë Shqiptare sapo miratoi lejen për teatrin e ri kombëtar të Bashkisë Tiranë nga Bjarke Ingels, njoftoi Veliaj. Ai sqaron më tej se teatri i ri kombëtar do të ketë një auditorium me 653 vende, një sallë black box i vogël 150 vende, një black box të madh me 350 vende, një auditorium në tarac 500 vende, si dhe dy kate parkim. Godina e teatrit kombëtar u shkatrua gjatë një aksioni në orët e para të 17 maj 2020, ndonëse Shqipëria ishte në karantinë për shkak të Covid, si dhe në kohën kur një grup artistësh dhe aktivistësh, Aleanca për mbrojtjen e teatrit, kishin më shumë se 2 vite që protestonin në mbrojtje të godinës. Çështja e teatrit u bë objekt gjykimi edhe në gjykatën kushtetuese, por pavarësisht se palët kanë më shumë se 2 javë që kanë paraqitur argumentet e tyre, ende institucioni i drejtësisë nuk e ka thënë fjalën e tij. Ndërkohë që qeveria shqiptare nga ana tjetër ka vijuar qetësisht procedurat për miratimin e lejes dhe ndërtimin e teatrit të ri duke ia besuar projektit të arkitektit danez Bjarke Ingels. Ky i fundit është akuzuar nga Partia Demokratike për shkelje të ligjit në realizimin e projektit të teatrit, por më vonë këto akuza u rrëzuan nga prokuroria.